Norma të ulta të interesit do të jenë motivim për qytetarët që ata të investojnë në bursë, por drejtori i Bursës së Maqedonisë, Ivan Shterjev, nënvizon nevojën e rritjes së interesave bankare, që janë të ulta, me qëllim që sipas tij më pas të investohet në letrat me vlerë. Kjo sipas tij do të rezultojë edhe me rritjen e çmimit të aksioneve në bursën e vendit. Definitivisht, investitorët me një selektim të vëmendshëm të aksioneve që tregojnë në bursë mund të gjejnë mundësi të mirë për të investuar me paratë e tyre dhe të arrijnë kontribut më të madh përmes normave të interesit. Drejtori i kompanisë për menaxhimin e fondeve të investimeve, Laze Kamçell, tha se qytetarët kërkojnë alternativa të ndryshme për të kursyer dhe se me uljen e normave të interesit, ata do të mund të investojnë në bursë përmes blerjes së aksioneve. Vet uljet e normave të interesit i shtyn investuesit të kërkojnë mënyra alternative për mjetet e tyre, që do të thotë se sa më i ulët të jetë interesi të ardhurave, më e madhe është alternativa drejt instrumenteve financiare, do më thënë pjesëmarrjes në fondet aksionare. Anita Angelovska-Bezhovska, zëvendës guvernatore në Bankën Popullore të Maqedonisë, theksoi se potenciali depozitar mundëson rritje të interesit që kjo ndikon të rritja ekonomike në vend. Financimi tek sektorët real që dominon të ne ka domethënien e tij në sektorin bankar, ndërsa burimet kryesore të financimit në sektorin bankar janë depozitat. Domethënë potenciali depozitar është vendimi ky që i rritjes së interesit, ndërsa prej kësaj ndikohet edhe rritja ekonomike. Pjesëmarrësit në debat vlerësuan se qytetarët tani për tani më shumë i preferojnë bankat, sepse ata në këtë mënyrë kursejnë dhe kanë benefite më të mëdha prej normave të larta të interesit. Sipas statistikave të prezentuara, 40% e qytetarëve kursejnë dhe kjo vlerësohet si një investim afatgjatë. Këto debate u përcollën në debatin me temën Koha për norma të ulta të interesit, të organizuara nga Bursa e Maqedonisë dhe Revista Ekonomike, Ekonomi dhe Biznes.